Yli Shameti është një ndër emrat më të suksesshëm të futbollit në vendin tonë, ka mbërritur në tavolinën tonë, përshëndetje, mirë se na erdhe. Me një eksperiencë shumë vjeçare në fushën e Blerë, Yli ka luajtur në shumë skuadra si luftëtari, Kastrioti, Tomori apo dhe Kuksi. Sigurisht Yli i Kuksit tani ka ngjitur është gjithmonë ai emër. Dhe ky i fundit padyshim ka lënë shumë gjurmë në jetën e tij, siç e tha edhe Lej në karrierën profesionale ku mbajti shiritin e kapitenit dhe fitoi edhe titullin kampion. Në vitin 2020, Shameti i dha fund karrierës së tij në fushën e gjelbër duke u zhvendosur në Gjilan. Pavarësisht kësaj, ai vazhdon ende të jetë një fanatik i futbollit duke ndarë me publikun edhe komente apo opinione të tij. I ftuari jot Lej Kraja, ja ku e kemi. Duket e bërë intervistë o Yli, se gjithmonë kemi folur për futboll, po jo për jetën personale që ke patur ti. Kështu që orime pikë parë për licencën që ke marrë, se tashmë je një official trainer dhe nuk e di sa vështirë ishte për ta marrë për të ardhur mbyrës, se ke vite që investon në këtë drejtim. Po, pa diskutim. Faleminderit për ftesën një herë, komplimente për studion. Faleminderit. Shumë e bukur me ngjyra. Po prisa që të kishte një dialekt verior se Yli si dy vitë faleminderit. Jo, jo. Pak me gjë kaste. Po dje mbyllëm shkollën për pro licencën e trajnerit. Ishim 20 trajnerë, e përfunduam dje me sukses edhe tani urojmë që ta shfrytëzojmë sa më shumë në fushën e eksperiencës. Okej, ti besoj akoma sot e kësaj dite njërës si Yli Kuksit. Edhe në rrugë besoj kur ecën, gjithë janë të fiksuar që je ende aty të ka ajo skuadra. Shko, unë kam kaluar 6 vjetë edhe si jam pak në një ekip që kam dhënë shumë, më kam dhënë shumë pa diskutim. Të gjitha trofet që ka marrë Kuksi, unë kam qenë protagonist atje dhe pa diskutim që këtë pjesë tifozat nuk e harrojnë dot. Dhe unë ndjem mirë që kudoj që takoj pjesëtarët e ekipit apo dhe tifozat, ndjen një lloj ngrohtësie dhe më vjen mirë që kam dhënë diçka për atë skuadër. Më vjen shumë keq që këto 2 vite nuk kanë arritur atje ku duhet, por uroj që në vitet e në vazhdim të kthehen aty ku duhet jenë. Tani, çfarë ishte më vështirë, të rëmbesh licencën për të qenë trajner apo për të qenë inxhinier, se ti ke mëruar edhe për fakultetin e inxhinierisë, edhe brenda 4 vitesh. Shko, janë dy... Kështu që duke luajtur dhe gjëra krejt të ndryshme. Po, janë dy gjëra komplet të ndryshme. Janë dy shkolla krejt të ndryshme. Cila ka qenë më vështirë për ta arritur dhe për ta mbyllur në një kohë të caktuar, se ti e ke mbaruar në kohë edhe diplomimin për sa i përket universitetit. Po, unë kam mbaruar në 2003 në gjimnazin dhe atëherë ka qenë pak këmbgulje e prindërve, pa diskutim ka qenë dhe koha që të gjithë ne, pavarësisht se merresha me futboll, ti ishte edhe ajo këmbgulje që notat, mësimet duhet të jesh i shkëlqyer. Dhe ka qenë dhe një matës imi apo një diçka që ma ka dhënë prindrit si kush, që nëse do shkosh në futboll, duhet të jesh shumë mirë me mësimet. Edhe duke shkuar mirë dhe me mësimet, ka një moment që duhet të bëja një zgjedhje për shkollën e lartë, edhe prindrit më thanë që mirë është të aprovosh Tiranë. Okej, çfarë dege? Një kushëria ime ka qenë pedagoge dhe inxhinier të imit, e më thapë se mos e provosh. E provova, konkurova, fitova. Po, është shumë shkollë e fortë, 5 vjetë. Ka shumë provime, detyra kursi, projekte kursi. Po paralelisht, merresh edhe me futboll dhe ishte pak e vështirë. Imagjino sa e lodhshme duhet këtë qenë. A të cilë skuadër luaja në atë kohë? Për momentin luaja në Gjirokastër, e bëja vajti ardhe vetëm për ndeshje, stërvitësha me ekip tjetër, kam kaluar shumë peripeci, 6 muaj e kam lënë futbollin se nuk e rrija dot me pjesën e shkollës. Pas ta e këshu me këmgullje, unë bjullë shkolla, pas taj... Bravo, bravo, këmgullën dhe ja ke bërë prinderve, kam përshqipjen dhe qef. Pa diskutim, jo. Po prap, të deshi licencë trajneri. Pa diskutim. Si për mbyllje. Si për mbyllje të e prinderve, prap të futbolin shkolla. Jo, e drejt është pasionin një gjitha, sepse në fundë të fundit unë kam 20 vjetë që merem futbolin dhe pasi e mbyllë futbolin në mënyrën e të luajturit, duhet të... të studiosh dhe të marrësh licencat e duhura për të ushtruar nëse dhe mendon nëse nuk do ta kishe angazhuar veten në fakultet, pavarësisht që është një degë shumë e shkëlqyer, mund të kishe bërë më shumë gjëra në futboll? Shiko, unë si jam ata që predikoj të ardhmes apo atë çfarë mund të isha bërë, por që do kisha më shumë kohë që të fokusohesha tek një diçka, pa diskutim që do ishte më lehtë për mua.
Po kur fokusohesh në dy gjëra që janë diametrikisht të ndryshme, pa diskutim që është shik vështirë që të arrish shumë sukses të patën te njëra. Ja, isha i ndarë fuqit në të dyja drejtimet, por nuk është se putheshim bashkë. Trajnerët si të këshillonin, dhe me thënë futbolin dhe sajnë? Po, nuk është se ki, nuk merja këshilla, se zakonisht ata që janë marrë me futbol edhe në shkollën e kanë ndjekur më shumë institutin e fizikulturës, që se nuk është se kishte në një prekupim shumë të madhë për ta marrë apo për studiuar. Ishte një shkollë brenda shkollës që ne bënim në përditshmërinë tonë në futbol. Kështu që nuk është se kur më thoshin që shko qa shkollë ke marrë ti, çuditeshin se ishte e çuditshme që një futbollist të mbaronte. Jemi të gjithë të çuditë, domethënë është ndër futbollistët me inteligjencë më të lartë në fushë. Që është problematike, në fakt, se në përgjithësi të gjithë kur flasim për futbollistët kemi Totin, kemi atë kemi në mendje të gjithë. Është kulmi i njeriu që nuk e ka thelluar kurrë veten, megjithatë në fakt bota e futbollit ka pasur gjithmonë personazhe shumë karizmatik dhe shumë inteligjent, për shembull unë një prej tyre e cilin e adhuroj shumë fort është Zlatan Ibrahimovic për gjithë karizmën që ka dhe për shembull këtë vit ka sjellë te Milani. Por le të kthehemi pak pjesës tënde. Ti sa motivues ke qenë për shokët e skuadrës, duke qenë se dhe Kuksi kampion dhe sigurisht sa natyrë motivuese je në atë pjesën kur nuk është patjetër fusha, po ajo pjesa nga mbrapa ku të gjithë të themi të gjithë e dim që mbaron ndeshja dhe gjithçka pothuajse mbyllet aty. Ti si natyrë? Shikoj, në jetë jam mësuar apo kam pasur gjithmonë dëshirë të jem protagonist kudo në çdo fushë të jetës, edhe jam munduar që të jem i fal lideri në fushë, ma kam vendosur dhe jo vetëm te skuadra e Kuksit, por edhe në skuadrat e tjera, jo më kot shitën e kapitenit, sepse kam ditur që ti menaxhoj një grup lojtarësh dhe drejt një qëllimi të caktuar. Është natyrë, është domethënë një dhunë ti. Është dhunë ti, dhe kjo pjesa e ta jep edhe Zoti se mund të jesh shumë i talentuar, po nuk e ke këtë marrëdhënien. Dhe më ka ndihmuar shumë, të paktën minimalisht te Kuksi, më ka ndihmuar shumë të paktën 2-3 vitet e fundit sepse më përpara s'ka qenë kapiten. Të paktën që të arrim ato objektivat e dur, që të fitojmë kupën, dy herë kupën e Shqipërisë, një herë superkupën dhe një herë kampionatin që pas shumë vitesh rikthesh në Kukës, që nga hyrja në Superligë. Kush të ka suportuar më shumë në karrierën tënde? Përsa i përket sportit? Shiko, prindrit në fillimet e mia dhe pa diskutim bashortja. Në çdo gjë që... Edhe në përshëndesim, se kemi edhe fotot e Eldës, të më thonë nga familjet më të bukra që kam parë në Shqipëri, kështu që e shfaqim në ekranja, të më thonë qunat shumë të bukur. Nuk e di cili nga këto do bët futbolist. Roani për Devi. Shiko, me dëshirë kisha të dy, po Roani ka marrë një tjetër rrugë, të tashmë është në rrugën e artit, i bje pianës, kurse për Devin të shojmë, është i po ullako. Si talentuar? Po, të pak të nëzysha që ushtrojet, me ndonë se ka dhunë ti, ka vesh, të pak të nësa di unë nga pjesë e muzikës. E adoron ekranin, dhe më thënë e shumë i apasionuar, i madhi. Kusi vogli është... Vogli është kaqorela, është shumë i këndshëm. Duko këtër pak fare të këfutbolit, tani që nuk luan, me ka jeti fosë? Me ekip apo me ekip kumëtar? Me ekip. Me ekip, unë jam qik, me ekip kumëtar jam qik Gjerman, pas kumëtare shqiptare pa diskutim, dhe jam dhe qik me Bajeni, pak. Po këtu një Shqipëri? Pa diskutim që me Kuksin. Oke, në bajtë në Kuksin. Mirë, tani që një trajner, si cili trajner ke qef të bësh këtu në Shqipëri, dhe si cili trajner nuk ke qef të bësh? Këtu në Shqipëri? Po. Pjotje përstirë, ja. Jo, përgjirë jo. Kjo është në ato pjotje që kërthonë $1 000 000. Shko, unë zagonisht marë pak nga zdo kush që kam punuar, të pak të në ato gjëra të mira, profesionale, që me janë duku profesionale, shumë të mira për të shfrytzuar më vonë në mënyrën se si unë e shikoj futbolin. Sepse jo, nuk kam një profil trajneri që duat të ndjekë, po kam grimcat profilesht, shumë trajnere që kam punuar përvojesh, dhe do të bëj një, jam të si ai puzzle-i që do t'i më bushe dhe pa diskutim që do japa të frymën time në fund. Kemi shumë punë për të bërë, sepse jemi shumë të rinj, nuk është se more lisencë në trajnerit dhe mund të jesh trajner. Unë mendoj që është një rrugë e gjatë, është më shumë si pjesa e historikut që duhet të kemi një doktor që duhet të updatohet tërë pas tërë, sepse ndryshojnë shumë gjëra.
po, në këtë profesion mendoj si dhe në futbol duhet të kesh shumë fat. Mirë po, një trajner që e ke qef që thua ti, ky ka arritur shumë në këtë fushën e blerë për sa i përket superiores ose kategorisë e futbolit në Shqipëri. Unë kam punuar me shumë trajner, po me atë që kam më shumë afërsi është Ernest Gjoka, kem dalë edhe kampion me Kuksin me 35 ndeshje pa humbi. Është diçka shumë e mirë, ai tashmë ka dalë kampion me Shkëndijën e Tetovës. Kështu që i ka dhënë ato dhuntin e vet ose atë performancën e vet për të arritur objektivin që është pa diskutim që është madhor. Dhe mendoj që është nga më të afërtit të paktën që kam punuar dhe që e ndjej veten apo e kam ndier veten shumë mirë në skuadrën e tij. Shumë mirë që e bër me të. Që është shumë e mirë me thënë drejtë sepse gjithmonë trajneri është motivimi më i madh i një futbollisti. Jo, sot më shumë se sa mfal. Sot më shumë se sa të dish të stërvitesh, duhet të jesh një menaxher shumë i mirë. Uh-huh. Sepse ke 25 lojtar dhe janë karaktere të ndryshme. Edhe më vështirë ajo është. Më vështirë është të jesh trajner se sa lojtar. Pa diskutim, trajneri. Edhe besoj tani që i trajneri kupton, edhe mund të kesh gabuar në të kaluar me sjellje. Kur luaj akoma futboll, më tregonin ata çunat që kishin mbaruar më shpejt se mua, që ishin lënë, thoshin, shfrytëzoj akoma më tepër pjesën e futbollit dhe kënaqu kur je lojtar, sepse kur të bësh trajner do ta jesh e vështirë. Dhe nuk e kuptoja këtë pjesë. Po tani që jam trajner, pa diskutim që i them atyre lojtarëve të tjerë që vazhdojnë, mos e lini, nëse nuk ju lë. Gjithmonë, sepse lojtari ka diçka me çantën, bëhet vjen ora stërvitjes, zhvishet, të gjon trajnerin çfarë i bie bilbilit, vrapon, i bie bilbilit, edhe nuk e vret mendjen pse sa si e bërëm këtë stërvitje, mbaron, bën dushin, ikën në shtëpi dhe mbyllet çështja. Kurse trajneri duhet të përgatisë stërvitjen, duhet të shikojë grupin e lojtarëve, duhet të analizojë ekipin që do luhet kundërshtar, po njëri ishi mërzitur se nuk ka luajtur, një ka luajtur keq dhe duhet zvendësohet, po prezidenti ka punë vet, po mbledhjet pa diskutim, po pagesat, kështu që është një konglomerat i madh që duhet të jesh shumë psikolog, menaxher dhe qytetarish drejt objektiv, sepse neve kur shkojmë në televizor, edhe unë vet paragjykojmë ua, si e bëri, si humbi, sa gola, por është mbrapa është një diçka shumë e madhe, si iceberg. Se shkoj vetëm maj. Ti gjuajte të mos atë të gjuajë, pse gjuajta ashtu? Po, gjykimi është i pari që ndjek të gjithë futbollistët kur janë mirë në performancë, janë shumë mirë, ama kur ndodh që mos, prandaj bashkëshortja duron shumë. Të gjitha ka përshtypjet bashkëshortet e futbollit. Bashkëshortet e duhet të bësh një emision. Po sporti është shumë anxhinë ka u tjetër. Do të vëzhgojë disa skuadra që shko ku ka to Baxho kur humbi penaltin atëherë për shembull, ai në gjithë botërorin ishte një lojtar që shkëlqeu, që shkëlqyer në kampionat. Në fund të ditës si erdhi një moment që ai do vendoste se fati të botërorit ashtu. Dhe humbi. Humbi penaltin dhe gjithë bota u kthye ku ka adrenalin, ku ka emocion pa diskutim që edhe këto gjykimet janë marrin për masat më vaje. Përmendëm tre raste të tilla ti vet kur ke pasur një moment të vështirë në karrierën tënde ku je qendruar përballë një situate të tillë, po themi ku çit shpresat vareshin tek ti apo kishte ndonjë gjë që ka ndodhur aty në fushën e bletë. Po nuk është se kam qenë ata lojtarë që paktën se këto zakonisht ndodhin me penalti. Nuk është se merja shumë penalti. Kam humbur një penalti me gjimnazin. Edhe nuk një javë të tërë nuk kam pushuar kritikat. Edhe kam vendosur që atëre që nuk gjuaj. Nuk pranoja më kështu edhe. E kam kisha bërë një pakt me veten tim. Është një seri që pëso ka njeriu që në adoleshencë, do me thënë, edhe nuk gëshën më. Po të kthejnë gjithë kundra fjetorasë. Ishin dy gjinaze, pa diskutim, ishin gjithë meshku dhe femna të goce dhe quna. Edhe për drejt gjithë këto lojrat e gjimnazëve, barazim baroni, do u gjunin dhe penaltit. Edhe penaltit, edhe ma dhanë mua se isha kapiteni i skuadrës, që më bëhe dhe fitoj e gjimnazit tjetër e pastaj djetë, një atë të tërë nuk. Që nga i moment dhe dhash një pak me veden që nuk dohet i bje për në atë. Qena i viti akademik me i vështirë se universiteti gjenërisë. Ka qenë 2000 në Muskaboj, viti 2000. Kush është Julli Shameti i ditës e sotme, si pas teje? Një lojtar që të ngjanë shumë. Në aptësi, në levizje, në karakter që e shetë ti në superiore. A, në superiore. Po ka lojtarë
të talentuar, po nuk kam parë një që të ketë ato cilësit që unë kisha të pak pjesën e... Ose një për mënyrë se si të vendosë. Ti mendon, ok, ky lojtar do të bëjë një rrugtim siç ka bërë për shumë Uzuni në superiore. A, që do të bëjë. Shko, Uzuni ishte sulmues edhe, sulmuesit e kanë pak më të thjeshtë se që në mbrojtës. Se bien më... Unë kam luajtur në një pozicion që sa i lehtë është dhe shumë i vështirë, se mund të jesh perfekt në 90 minuta apo 91-shin. Në atë moment ikën sulmuesi dhe jemi lojtari më i dobët në fushë. Edhe çik më vështirë që sot ekipet jashtë të kërkojnë në qendër mbrojtëse. Kërkojnë më shumë sulmuesa, sepse janë më afër golit, ai jep adrenalinën, ai jep te lekun, edhe fansat janë okay. Pra ato çorca gjumin këmbë. Po është logjike. Nuk mendon se për momentin të ka bërë njëri përshtypje në veçantë? Po Hoxhallari i Tiranës mendoj që ka bërë një kampionat shumë të mirë duke u grumbulluar dhe me kombëtaren dhe ka luajtur shumë mirë dhe ndeshjen e fundit mendoj. Edhe jo kot e kanë thirrur në ku shkoi tani në Mosgaboj urat në Rumani, në Mosgaboj kush edhe Batha. Pastaj një nuk është se kam një kështu një lojtar tjetër në Idoski ka qenë. Do të thënë në përgjithësi. Si shikon nivelin në Shqipëri në superior, po rritet niveli në krahasim me vitet e kaluara ku kin qenë ti aktivizuar? Po, cilësia. Shikoj, çdo kohë ka ato të vetat. Atëherë ndoshta kur kam nisur unë të luaja në Superligë, sulmuesit në Mosgaboj, Vjersin Sinani, Daniel Gjafaj, edhe Fortuzi, shumë të tjerë, Devi Moka, e mbyllin kampionat me 25-30 gola, kurse ishte një moment që nuk ishte shumë në ata sulmuesit, e tani ndoshta po kthehen siç ishte këtë vit Seferi, Gjigja, që bërën një kampionat shumë të mirë dhe të fortë, edhe që dolën me merit kampion. Po, mendoj që po mungojnë numrat 10, po mungojnë numrat 9, në kampionatin shqiptar, por që niveli pa diskutim që çdo kokë e ka të vetën. Të pyeta për momentin më të keq, por më i bukur, më i emocionuesi në karrierën tënde, ku vërtet thej që po, unë kam filluar futbollin për këtë lloj adrenaline dhe për këtë lloj ndjesie. Po unë do veçoja 2016-2017, sepse në Kuksin në gusht, në maj kemi fituar kupën. Në gusht kemi fituar Superkupën dhe në maj të vitit 2017 kemi ngritur trofeun e parë për Kuksin dhe kemi ngritur në Gjirokastër në qytetin Ibn Dalindjes. Edhe kur kanë thirrur emrin të gjithë ata qytetarët e Gjirokastër më kanë turqitur dhe është diçka shumë e bukur, shumë emocionuese për mua. Është vërtet një gjë që çfarë moshash do fillosh të aplikosh tani? Unë jam trajner. Po, unë jam kam vetë vitin e dytë si vjet që jam trajner i akademisë Alban Bushit, të 19-s, 19 vjeçarëve. Këtë vit e mbyllëm në vend të katërt. Ishim në play-off dhe nuk mund të shkonim dot më tepër. Dhe uroj dhe shpresoj diçka më tepër këtë vit, por edhe te 19-ta është besoj që të përgatit dhe të jep një eksperiencë shumë të mirë për të përgatitur sa më mirë për të marrë një ekip të parë më vonë. Si duket brizi i ri i futbollistëve? Fatkeqësisht unë mendoj që nuk e kanë atë dëshirën, ndoshta dhe edhe atë sakrificës, ndoshta dhe shumë gjëra janë më të thjeshta tani. Në një moment të paktën kur kemi qenë të rinj, duhet shumë lojtari që të bënte shumë punë, shumë stërvitje, të paktën 3-4 vjet, 5 vjet, një performancë të shkëlqyer me ekipin dhe pastaj mund të kishte një mundësi për të provuar jashtë, kurse sot fal edhe integrimit të kombëtares shqiptare në 2016-2017 në Evropian dhe kalimit të disa herë të tureve të ekipeve të Superligës, mendoj që është krijuar një lloj besueshmëri ekipeve jashtë për të tërhequr lojtarë të talentuar nga Shqipëria dhe sot është kthyer një biznes i mirë fill dhe mendoj që për një vit, me një performancë të mirë mund të shkosh pa frikë në një kampionat të huaj të rëndësishëm që mund të paguash shumë mirë. Por këtë nuk e kanë vlerësuar ashtu siç duhet, jo të gjithë, pa diskutim që ka lojtar, pa diskutim shumë punëtorë, por mendoj që duhet të japin akoma më shumë nga vetja dhe të agjojnë më shumë kohë nga largohen shumë nga pjesa e rrjeteve sociale, por të japin më shumë vend nga vetja për t'i dhënë një lloj spun të vetes që të shikojnë diçka jashtë. Nëse do ishe për një ditë trajneri i ekipit kombëtar shqiptar, kë nga njerëzit
që kur nga futbollistët që trajnerit nuk ja ka kapur syrit do thrisje në grumbullim. A, në grumbullim? Po. Nga lojtarët në shqiptar. Shqiptar ose shqiptar që luajnë në përbot? Ja, shqiptar që tim futbolistë... Si nuk ishtë konë mëndje res, ta marri këtë lojtarë. Bravo, shumë e sakë. Po, ata që... Me emra konkret, me emra. Jo, ata që luajnë kampionatet e uaja, se ndoshta mund të ketë shumë, po nuk është se një pjesën përvecë atyre që grumbullet në komptare. Reja ka një skem të tjilë që është 3-5-2-shi dhe nuk lëviz nga e pjesë, unë kam një skem tjetër, dhe në këtë skeme që përdo Reja ka qef që të vendosë si këta lojtarë, kurse unë mendoj që me skemën tim mund të vendosë një lojtarë tjetër. Nuk mund të thua që shko... Oke mirë, në basë të skemës 3-5-2. Në basë të skemës, se aji nuk e lëviz, është të vërtej, gjithmonë është 3-5-2 dhe shumë lojtari ka penalizuar që ka luajtur më parë me kumëtarën, sepse nuk janë mësuar më atë lojtë skeme. Kush është aji që mungon të këskuadra me skemin 3-5-2? Kë doftojit? Jo, unë nuk është se doftoja njëri, se thash ata që njofë, ata janë gjanë në kontare, por mendoj që unë jam, du me thënë, skema 3-5-2 të pakten me sa kam parë unë dhe kam djekur skuadra të pakten e aplikon në Interi dhe dy fashot e krave që janë të linja e 5 mes fushorave, se po furemi që i këshu nationale teknike, mendoj që duhet t'jenë më shumë me sushorës nësa sulmusa, dhe neve nuk është se i kemi këtë pjesë. Ndoshta është edhe kjo pjesa që deri diku që donë, deri diku kontarja, që nuk kemi dhe shumë furnizime për dy sulmusit tanë, por mendoj që në përgjithsi, në fazën defensive, jemi më mirë. Kemi pasur probleme në pasim në gole nga gabime individuale, jo kolektive si ekip, dhe kjo gjithë duhet të regulohet më shpejt nga gabimet individuale se sa gabimet kolektive. Dhe nuk e një emër. Ja. Jam shumë i vogël për të... Ke pasur shpesher pjesëmarrje dhe po themi qasje televizive. E me ndonjëherë veten me një emision, pra një angazhim në ekran, duke qënë se... edhe analizën më të bësh me sute një profesionistë? Po, unë jam, isha këtë vit, isha opinioniste Tringu për kamionit, gjatë gjithë vidit për kamionit italian. Edhe bashkë me Glen Tafaj, cilin të da kemi këtu në emision të shpeti, mos të temi javën tjetër. Po, me moderatorin Glen Tafaj, edhe me... Si e shikon vetën, pra pikërisht për këtë po të pyesa në pjesë në ekran, të shikon prezent, pra të qëndësishme si diçka ku mund të investohesh në karirën tënde dhe pjesën televizive? Shiko, për momentin e kam bërë se kam pasur kohë, për ndoshta me Lenë kemi bërë Evropianin, të Euronewsi dhe kemi kaluar shumë mirë, përveç patateve. Patateve edhe pyetja e Eriksonit. Ne e tregoni pak të patate në kukësit. O, kishim edhe ato patate dhe kukësit. Patate gjdo natë, edhe ke prasysh ti tani 30 ditë non-stop, je lodhur, je... i raskapitur, duke parë në deshje. Jo, lejti kishtë edhe ndikush që dieta e patateve shumë e mirë shumë tje. Edhe vetëm, në vinte menuja patate. Se ishin patate në formët të ndryshme të gatuar. Edhe që atëherë nuk kemi ngrënë me patate. Se 30 ditë e adës patate. Jo, sinjerisht, unë kam pas ko më shumë, se sa tani tashmë jam dhe edhe në profesion jam të ujësia dhe skanalizime Tiranës në punë edhe nuk është se kam shumë kohë për pjesën e televizioneve, por kur ka aftesat e tjeva, unë i pranoj me kënajsi, ndoshta dhe pastaj kur të filloj përsëri shtatori dhe kaminatet e uaja, ndoshta marë pjesë përsëri në të tjetë, që sështë se më bëshpun, sepse është vetëm fundjave dhe. Jo, kam qeftja po opinion dhe mija deri aty ku unë mendoj, dhe aty ku ajo zyërësia ime apo... Po mirë, eksperiencë e me. Në mërinë e të prezentuese Lore Lejnës, kemi vajzën të. Lore Lejnës, kuptuam të ne. Lore dhe Eva Murati, me që nëse ke nga Tringu. Me këtë qëfar? Do të në prezentoje, emision. A, jo, unë se shikoj vetën asë një si moderator, jo. Jo, nuk, më shumë opinionist. Nuk e shikoj vetën sepse dhe të fude një një për që. Po, nuk e shikoj. Se Ketrina e vret, Eda e vret. Jo, s'ka problem. E ka ma lejnë, adhë, s'është problem.
I kemi reguluar. E mbytë tani me këto gjëra. Unë them talent sepse i morëm kohë mjaftueshëm dhe të falenderoj shumë që sot të themi sakrifikohen vazhdimin tënd me ne kur mund të ishe fare mirë me familjen e vlerësojmë. Ishte kënaqësi, urime për emisionin thosh edhe një herë, edhe ishte kënaqësi shumë e bukur. Faleminderit. Mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi në pjesën e tretë të fundit ku do të flasim se si mund të udhëtosh vetëm me një çantë shpine. Do të jetë ftuara e Santana Çamorës që do të na i tregojë këto sekrete. Rikthehemi pas pak.